Kua leshi kësa i dirë, mes ta? Kua kinqi, tha? A ti përkujtojnë që jënë budo, dhamënë, si nuk ka pos kjo dirë, mja dhe kinqi dhe leshta, për ma bjën me stilmen. Këshyre shqiptori ku i shkon me ta, rinë. Plateja shtëpisë së kulturës në Skënderaj të martën brëmë u kthye në një udhë të madhe, e cila ishte e mbushur me mërgjimtarë të shumë. Komuna Skënderajt e shtroi sofrën e Drenicës, por kësaj radhe sofra nuk poshtrohet për mysafir, por për mërgjimtarët të shumë të kësaj komune, të cilët po vinë nga e gjithë bota për me festu së bashku këtë sofër, tashme tradicionale. Është komuna e Skënderajt në bashkëpunim me ansamblin e këngëve dhe valleve Drenica, të cilët po organizojnë një aktivitet në vazhdim aktiviteteve të shumta gjatë muajit të diasporës. Andaj shkojmë dhe shohim se çka kanë përgatitur ata dhe çka përmban kjo sofër e Drenicës. Në këtë ambient të jetë veçantë, nuk mungoj muzika tradicionale shqiptare e rrëfimet popullore. So është rëndësishme për mërgjimtar me posë si aktivitete? So për jo heka të mollin që e kini posë? Përkos... Unë e mendoj shumë mirë, është për shumë fëmijët e mi kam këtu i këmpru këtu, me këqy traditat të tona, ty që kena posë, një mësu edhe këta dhe mos me hup me tradita me sene në këtu. Çka të pëlqej më shumë ditë tash? Kongët, anekdotat? Unë pëlqejnë gjitha me të ndrejten, edhe kongët, edhe anekdotat ishin kanë shumë mira, edhe ushqimi mirë shumë, gjitha shumë mira. A po keni nevojë me dalë për çështje të tjera apo rënë veç Skënderaj? Veç Skënderaj. Ah, jec. Po sonte çka po të pëlqen më shumë ti në këtë aktivitet? Në sharkia e çështë. Ndani kongë me sharkia dhe jo? Gjithë. Tjera kongë jo. Veç me sharkia. Veç me sharkia. Sa ngon këtë muzikë? Qashtu i kemë babalarë të kejtë, qashtu ngujmë babalarë të kejtë familë, ta burra e kësi. Alban Berisha, drejtor për kulturë, rini dhe sport në Skënderaj, me këtë rast tha se drejtoria e kulturës në këtë komun, po bënd të pamunduren që t'i argëtoj mërgjimtarët gjatë këti muaji. Realisht edhe kjo aktivitet sot sofra Drenicës tashme tradicional është në vazhdim e aktiviteteve të cilat përmbahen për muajin e mërgatës. Ky muaj kemi quajt kështu, kemi filluar me datën rreth 15 korrik dhe përfundon me datën rreth 15 gusht, domethënë. Edhe sofra e Drenicës është njëna prej atyneve motiveve kombëtare, motiveve patriotike, e kështu me radhë që po mundohemi me ngjallën e nostalgji, po edhe për gjeneratat e reja të cilat i kemi në mërgim, por jo vetëm, edhe qytetit Skënderajt. Ti kemi sot prezent dhe të vazhdojmë kultivimin në kësajun e traditave të mirë fillta shqiptare me gjitha motive që i ka. Kemi fillu realisht me muzikë për gjatë seshit Adem Jashari, ku edhe sot dhe performoj këngëtar pasi të përfundoj pjesa e sofrës, do ditë ka pasu se DJ ose këngëtar një njërë nga estrada. Kësi soj do më thonë kemi pasu edhe streetballin e organizun në kadrë të këtyre ditve, do më thonë kemi pasu një miksim të aktiviteteve kulturore, sportive, e si dëmës do më thonë kulturore për shkak që edhe vera është më gjallë dhe kësisoj po vazhdojnë deri me datën rrëth 15 gusht. Sa po ndikon kjo me imbojt mërgjimtarët në Skënderaj, mos me ilonë në shkun qytetit? Realisht edhe kjo hilja pozitive të qujmë kështu e këtër këti aktiviteti është pikrisht ajo, përshkak që mërgjimtarët rrit, por edhe mërgjimtarët në përgjithsi edhe qytetarët e Skënderajt, po kanë ku më argëtu, fatmirësisht e kemi një shesh të bugur, tashme dhe gjelbrun, koha ka marrë shumë e mirë, edhe kësisoj po e shfrytëzojnë qytetin e Skënderajt, mos me dalë jashtë për aktivitetet kulturore ose dhe koncertet të ndryshme, por që po na imbon mrena këtu, por i gjenerojnë edhe si që shini e kanë gjallu gjithë shka, do më dhonë gjithë plonë qytetit. Ndërsa si pas aktorit Shaqir Bejta, aktivitetet e tila janë të jetë rëndësishme për ruajtjen e traditave tona. E pom që mërgjimtarët po dojnë gogja shumë, por ju që shkallut sonte me mërgjimtarët? Mirë kemi kalu shumë, me siguri të regon vetë qëtësia e shikuzve, dhurë të rëkitjet e tyre, po edhe her pas her kyqja e tyre në biseda, kështu që unë jam ndi shumë mirë, besoj që edhe bashkat dhe tartë kanë respekt dhe po na qmojnë, mund bënë mundi shumë mirë kur një fmi, gjdo në atë mshesh kur dalë, i thotë prindit, babi ose mami, thuj, këti gjagji të aban një fatë. Do me thënë që këto të regime janë duke i pa fëmit. Aja është kryesore, sepse të
të rriturit, normal që këthen një farë nostalgjie, po është më rëndësi kur fëmit ishtin këtë mësohen me kulturën, mësohen me kulturën dhe me traditat e të parve tyne, qësh kanë jetu, babalart e tyre, gjyshit e tyre. Kur je larg, Skënderaj, sot më molli për këtë vend. Po shazote, më shumë kisha rrugë gjithë këtu, po fati na ka prisë ashtu më shku atje, jena mecë atje, pjo kallëzë juve, një kryetor ju, një kushër ju, një kryetor këtu, kur dolën penzije e kishin pas vetë njerëz. Kur e kishin pas vetë njerëz, ato më kthyn Skënderaj, vetëm atko kanë thonë ryshe, ose në Çobrel, ose në Bojt Pesa ka pas shpinë, kish pas thonë të çan që i hëpshëm. Në përkatunën, u ktheshin prapë në fshat. E babën e tina e kishë pa mësu, dikështë qenë shejër së ko eshë në bëllë. A o mërë dëvesh, edhe na e na metë që atjetë do eshë në pihome dhe që është të porrim marumë. Për rrugë pak e kemë zërë që po vina për atjetë, për dhe isha orë thilë qëtë. Po, jeta ta është edhe 3 vjetë e gjysë dalë në penzije, ta ne kësë me të vikëtejnë a këtë. Dhe më dhonë, ke vendosë më këthy me jetu pas taj... Pa, ta është, qëre, ta është për shamu nipat e mesat, nashta fëmija e fëmijëve nuk na lënë bash ashtu merr nuk është definitiv, veç më shpesh më na këtu. Unë si e tretë herë që po vi si vjet. Mu veç një sum policin ka policia. Si pinolin zinë, një kam dhaj këto, ja kam këto e po i folin. Si neve si atje më na dënua, se në Gjermani s'tol. Se ki ta çon dënimin do të paguaj. A këto do të dënu policia pak më shumë. Ja, fill si nole të kam dhaj filonin, hajt shko, ja, shko. Pas përfundimit të këtij aktiviteti, mërgjimtarët vazhduan për në sheshin Adem Jashari, ku si çdo natë tjetër, kishte aktivitete të shumta.